Yemin te dele u nga Shqipja në Anglisht për dele u një i Future Perfect. Sa ditë e bukur në shpate. What a wonderful day on the slopes. Pra me habitore keni what the how, kryesisht më tepër është what. E di, nuk mund të kërkonim kohë më të përkryer. I know, we couldn't have wished for more perfect weather. Pra kemi modal plus present perfect, probabilitet në të shkuarën, imaginare, probabilitet në të shkuarën. Në fakt, po bëhet pak ftohtë tani, kjo në fakt nuk është në fillim në anglisht, it's getting a bit cold now, though. Kënë kujdes me të në fund është thought, mendova, pa të në fund, though, në fakt, ose mi gjitha të. Në fakt, me zi përpres të kthehem prap në kabinë. I'm actually looking forward to getting back to the cabin. Pra, actually, përpara foljes së plot, looking. Looking forward të thamë që shoqërohet me to dhe i në gënjë njëkohësisht. Edhe unë, kemi I am, kështu që so am I. Do ke ndezur një zjarr deri atëherë, kështu që do të jetë lezetshëm dhe rehat. They will have made a fire by then, will have made, so it'll be nice and cozy. Po, lezetshëm. Yeah, nice. Ta shoqërojmë pak darkën me verë, e kundërta. Let's drink some wine with dinner. Dhe më pas të mbështillemi me disa batanie. And then snuggle with some blankets. Kështu e bëjmë, ose u thaubë, it sounds like a plan. Okay, përsëritni edhe një herë videon, ktheheni edhe një herë në fillimi me zërin dulur deri në fund dhe mundoni që të jepni ju përgjigjet nga shqipja në anglisht.